Me titullin Bindju Ligjit, me një foto që tregon Ramën mes vajzave të veshura me kostumet tradicionale të minoritetit grek, si shenjë e respektimit të tyre në Shqipëri, kryeministri shqiptar u shkroi mëngjesin e të martës 1.6 milion ndjekësve të tij në rrjetin social Facebook për atë çfarë mendon ai mbi rastin Beleri. Zoti Rama në një adresim të gjatë shkruan se prej disa muajsh është në dieni të kërkesave drejtuar Shqipërisë për të liruar nga burgu Belerin. Në memorien time nuk ka një rast tjetër kur të zgjedhurit e një shteti demokratik organizojnë protest në një shtet tjetër demokratik kundër autoriteteve të këtij shteti. Jo vetëm kaq, por kur ata shfaqen si protestues kundër vendimeve të gjykatave përkatëse të shtetit në të cilin protestojnë, duke absolutizuar përkatësinë etnike të subjektit të protestës në çdo normë juridike, standard ligjor e logjik demokratike. Duke qenë ndërgjegjshëm për rolin e kufizuar të qeverisë shqiptare, tani që reforma në drejtësi, edhe me bekimin e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, ka hyrë në fuqi, kryeministri ynë shkruan: Po kush dhe si mund të liroj sot nga burgu një qytetar shqiptar me kompsi greke i cili si kandidat për kryetar bashkia akuzohet nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit e krimit të organizuar se ka kryer krimin e blerjes së votave, për të cilin kodi penal i Shqipërisë është i qartë dhe drastik, ndërsa si pas vendimit të pandryshuar në të treja shkallet të gjykimit, nuk mund të lërë para burgim deri në fund të procesit gjyqësor ndaj ti. Zoti Rama i rihedh dorashkën e miqësisë homologut grek Mitsotakis, jo vetëm duke e cilësuar si një lider modern europian, por edhe duke i kujtuar se në realitetin demokratik të fshinjësisë europiane, mes një vendi antar në Bashkimin Evropian dhe Shqipërisë që aktualisht negocion antarësimin në BE, është i keqardhur për shfaqjen surreale të ndërhyrjes së palës greke në një çështje të drejtësisë shqiptare.